këto aktualitete do t'i trajtojmë edhe me bashkëbiseduës në studio, për këto pak më vonë, por në fillim. Sindikata e arsimit është në pritje të arsyetimit të Ministrit të Financave Hekuran Murati për mos dhënjën e pagave mësimdhënësve që ishi në grev nga 25 gushti deri më 1 tetor. Kryetari kësaj sindikate Rahman Jashara i tha se kanë afat deri nesër dhe pastaj do të shohin hapat e mëtejshëm ligjor që do t'i ndërmarrin. Jashara i tha se mësimdhënësin ndjen të ndëshkuar, ndërsa sindikata e arsimit ka kërkuar nga bankat që të mos sankcionojnë mësimdhënësit që janë në kredi. Sa i përket të kompensimit të orëve të mësimit, Jashara i tha se ky vendim i takon antarësisë së sindikatës së arsimit. E Këshilli i Prindërve të Kosovës sërish reagoi për mos dhënjën e pagave të shtatorit mësimdhënësve që ishin në grevë. Ky këshill konsideron se pa dhënjën e pagave mësimdhënësve s'ka kuptim as kompenzimi i orëve të mësimit. Këshilli i Prindërve theksoi se mos dhënja e pagave nga qeveria e Kosovës vetëm mësimdhënësve grevist, përderisa grevist në sektorin e tjerë u janë dhënë pagat, është vendim i kontestueshëm ligjërisht, i padrejtë dhe i dëmshëm në shumë dimensione. PDK-ja dorëzoi kallëzim penal ndaj Ministrit të Financave Hekuran Murati dhe sekretarit kësaj ministrie Enis Spahiu për shkak të mosdhënjes së pagave mësimdhënësve që ishin në grevë. Lajmin e kumtoi shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri. Elçuam lidhje në kryesisë në shaj revolte dhe paknaqësie për mos ekzekutimin e pagave për rreth 25.000 mësimdhënës në nivelin lokal në Republikën e Kosovës. E kemi thënë më herët dhe po e them edhe sot se kjo është një vendim i paleqëm, kjo është një vendim arrogant i një ministrit të papërgjeqëm, të ministrit të financave, i cili cenën një të drejt bazike të 25.000 mësimdhënësve në Republikën e Kosovës. Ne nuk mund të sillemi në një situatë normale, ku kemi keshpërdorim në nivel eklatant të pushtetit nga njerëz të papërgjeqëm, ku kemi keshpërdorim të pozitë zyrtare nga një ministr i papërgjeqëm, si që është ministri financave Hekuran Murati. Nderuar shikues, sjellim lajmin e fundit ku ministri i Shëndetësisë Rifat Lativi dha dorëheqje. Në letër të dorëheqjes thuhet se me zhgënjim të thellë dhe keqardhje pas shumë reflektimesh për disa muajt e fundit, po ju informoj se në mënyrë efektive ju ofroi dorëheqjen time nga posti i ministrit të Shëndetësisë së Republikës Kosovës, se që nga sot më datën 6 tetor 2022. Rifat Latifi, që kur mori detyrën e ministrit të Shëndetësisë, ishte shpesh objekt kritikash për menaxhim jo të mirë në këtë fushë. Para do kohësh, kryeministri Kurti themeloi Komisionin e Shëndetësisë, të cilin e udhëheq vetë dhe ky hap ishte interpretuar si mosbesim ndaj punës së ministrit Latifi. Rifat Latifi mori detyrën e ministrit të Shëndetësisë më 16 nëntor të vitit të shkuar, duke zaventuar Arben Vitin që kishte konkuruar për kryetar të Prishtinës. Vazhdojmë rrjedhën e magazinës informative në samitin e partë të bashkësisë politike evropiane që po mbahet në Prag të Çekisë, në të cilën po marrin pjesë 27 vende të bashkimit evropian dhe 17 vende të tjera të Evropës përfshir Kosovën. Presidentja Vjosa Osmani tha se secili prej nesh në bazat të barabarta do të ketë mundësinë të sjellë ide për sfidat e përbashkëta si dhe veprimet për përballimin e këtyre sfidave. This important day for the European continent. I'm here on behalf of the Republic of Kosovo. Duke qenë këtu në këtë ditë të rëndësishme për kontinentin evropian, unë jam këtu në emër të Republikës së Kosovës për të përfaqësuar vendin tim në këtë platformë të re të rëndësishme, ku secili prej nesh në bazat të barabarta do të ketë mundësinë që zëri ynë të dëgjohet, si dhe të sjellë ide dhe të marrë pjesë në veprim kur bëhet fjalë për sfidat e përbashkëta me të cilat po përballemi, si dhe veprimet që do të ndërmarrim kur bëhet fjalë për përballimin e këtyre sfidave. Me padurim pres pjesëmarrje në diskutime, si dhe takime dypalëshe me liderët e Evropës. Sigurisht, ajo me cilën përballemi është e madhe. Sfidat janë të mëdha, por jam shumë e bindur se nëse qëndrojmë të bashkuar, do të jemi në gjendje të jemi të suksesshëm në përballje me secilën prej këtyre sfidave. Në samitin e bashkësisë politike evropiane në Prag po merr pjesë edhe Shqipëria. Kryeministri Edi Rama u shpreh optimist se nga takimi i sotëm do të ndërtohet diçka e rëndësishme për gjithë komunitetin e madh evropian.
course is not a new idea. It's a very old one. But sigurisht, nuk është një ide e re. Është një ide shumë e vjetër, por i lind kur ka kohë krize dhe shpresoj se nuk do të ketë nevojë për një krizë tjetër për të pasur një tjetër takim të tillë. Por nga ky takim ne do të vazhdojmë dhe do të ndërtojmë diçka shumë të rëndësishme për të gjithë komunitetin e madh evropian të vendeve dhe njerëzve. Shqipëria është pjesë e rajonit që është Ballkani Perëndimor i rrethuar nga kufit e BE-s, siç e dini, dhe për ne është absolutisht thelbësore që duke mos qenë në BE, por duke qenë evropian, pa qenë në Union, të jemi me ju. That while not being EU, but being E without you, to be with you. Pikrisht samiti i parë i komunitetit politik evropian që po mbahet në Prag, iniciativë e presidentit francez Emmanuel Macron, është temë bashkëbisedimi në studio. I ftuar është profesori universitar Afrim Hoti. Bisedën e zhvillon kolegu Ilir Berisha. Përshëndetje profesori Hoti. Përshëndetje. Praga sot ka mbledhur 44 lider të vendeve të Bashkimit Evropian, por edhe vendeve aspiruese, të cilat tentojnë që të bashkangjiten në këtë unioni. Si e vlerësoni fillimisht këtë nismë të bashkësisë politike evropiane që sot u lansua si projekt i tillë? Po praktikisht flasim për një projekt, respektivisht për një ide, e cila ose për të cilën nuk mund të thuhet shumë aktualisht, sepse nuk është ende krejtësisht e qartë se për çfarë strukture evropiane po flasim. Megjithatë, si ide nuk është tashmë e re, sepse presidenti francez kohë më parë, duke mos dashur të ndërhyjë në dy pika kyçe të evropianëve, e parë në proces të vendimarrjes, një proces shumë i komplikuar në BE, dhe e dyta në proces të zgjerimit, po ashtu një proces shumë i komplikuar me shumë të panjohura, dha idenë që duke mos prekur këtë proces të e themeloj një asociacion ose një strukturë tjetër paralele, e cila do të jepte ndihmës dhe kontributin e vetë për të ndihmuar në çështjet të cilat e tangojnë Evropën. Personalisht jam pak sa skeptik, duke mos ditur detajet respektivisht specifikat e këtij organizimi. Sidoqoftë, mendoj vetë fakti i organizimit dhe pjesëmarrjes së 40 vendeve përfshi këtu shtetet kryesore të Bashkimit Evropian, është një lajm i mirë në veçanti për Ballkanin, për një rajon, për një territor i cili synon të jetë pjesë e BE-s dhe e cila në mos të madhe synon të profitojë ka nga BE. A do dëgjohet edhe zëri i vendeve të Ballkanit perëndimor në këtë iniciativë? Po, gjithsesi ky është dimensioni pozitiv i gjithë këtij zhvillimi, sepse pjesëmarrja këtyre vendeve është e mbështetur mbi parimin e barabartësisë së shteteve ose të barazisë së shteteve, dhe ky është një lajm i mirë aq më shumë, domethënë në veçanti për Republikën e Kosovës, për faktin e shumë problematikave ose specifikave dhe barrierave me të cilat përballemi ne, dhe se komuniteti i ri evropian paraqet një forum të mirë që zërit të gjitha vendeve të Ballkanit, në veçanti i Kosovës, të dëgjohet. Por kjo nuk është përfundimi i historisë, i tregimit, sepse për të dëgjuarit të zërit ose prezencës fizike është shumë e rëndësishme se cili do të jetë produkti i kësaj ngjarje. Presidenti francez Emmanuel Macron tha sot që kjo tregon unitetin e vendeve të Bashkimit Evropian në kohën kur Rusia po zhvillon një luftë pa drejtë në Ukrainë dhe se në këtë mënyrë po i dërgohet edhe një mesazh Rusisë. Çfarë mesazhi realisht po i dërgohet? Deri më tani vendet bashku kanë qenë të bashkuara, vendet të Bashkimit Evropian në luftën që po zhvillon Rusia në Ukrainë me sanksionet që i kanë vendosur. Mendoj se tashmë është fakt i ditur botërisht që të gjitha vendet janë të bashkuar ose janë të unifikuar në kuptimin e dënimit të ngjarjeve respektivisht të luftës Rusi-Ukrainë. Sidoqoftë, jetë presidenti francez, mbas edhe Franca dhe vetë si ideatore, Bashkimit Evropian tenton që ta ruajë në embrionin e vet ato që njihet si BE, dhe për te i Bashkimit Evropian po krijojnë një strukturë e cila ndoshta në nuancat caktuar është pak më unifikuar, kur kemë parasysh faktin që edhe Serbia tashmë është pjesë e këtij formacioni,
dhe që deklaratat që do dalin janë sinjali fuqishëm që në mënyrë ekuivok, pa asni dalim, në mënyrë unanime, të gjitha vendet e BE-s dhe të Evropës në përgjithësi dënojnë këtë luftë dhe janë të gatshme që t'japin kontributin e tyre për sigurinë e botë. Shefi politikës jashtme të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, tha se edhe pse Rusia nuk është e ftuar në këtë nismë, Rusia nuk do të është e përjashtuar për herë nga kjo iniciativë, mirë po jo Rusia e Putinit. Në këtë rast më shumë po dërgohet mesazh kundër presidentit Putin për luftën që po zhvillon apo jo. Është vërtet shumë domethënës dhe është evident fakti që kreu të Bashkimit Evropian në këtë rast zoti Michel, po edhe nga historia nëse shohim në retrospektiv, BE kalon pothuajse vazhdimisht derën e hapur për Federatën Ruse. Këtu ndoshta për audiencën është e rëndësishme të përmendet edhe deklarata e ish-presidentit francez François Mitterrand, i cili pa të bëhë kohë më parë thirrje Federatës Ruse që të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, një thirrje e cila pa të hasë në vesh të shurdhër, sepse Federata Ruse ishte e gatshme dhe ishte të paktën deri para regjimit të Putinit, ishte e gatshme që të ketë partneritet me BE-n, por në asnjë mënyrë që të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Sido që të jetë kuptimin politik dhe diplomatik, kjo shihet si një ngjarje pozitive për faktin që evropianët përqojnë mesazhin që Evropa nuk është kundër popullit të Rusisë, por ajo që duhet të dënohet është definitivisht regjimi i zotit Putin, përmes së cilave kam përshtypjen sikur dëshirohet që të dërgohet mesazh edhe tek publiku në Moskë dhe Gjetiu që fundi i regjimit të Putinit do të ishte pozitiv jo vetëm për qytetarin rus, por edhe për mbar botën. Ka pas zëra kritik që kjo bashkësi politike europiane po krijohet për të frenuar më tutje zgjerimin e bashkimit europian. A shihni ju si një mundësi më shumë për bashkëpunim ekonomik, apo zëri skeptikve për mos zgjerim të bashkimit europian, cila mund tjetë më reale? Të them të drejtë, nuk i shoh të dyja dhe edhe personalisht jam skeptik dhe shoh me dioptri shumë pesimiste këtë organizim. E thashë edhe në fillim të fjalësime janë dy dimenzionet të cilat shihen me skepticizëm. E para procesi i vendimarrjes, sepse unanimiteti tashë sa kohë po e mban të bllokuar BE-n, do të thënë vota e vendeve të vogla me aq shpejt sa dhe vota vendeve të mëdha, dhe se procesi i zgjerimit po ashtu, po hasë në barjera shumë serioze. Kjo ma dje edhe u rikonfirmua kohë ma parë nga prezidenti francez edhe në rastin e Ukrajines, pra në kuadrë të këture specifika, prezidenti francez ta do të jemi të pa kompromis në kuptimin e zgjerimit, edhe kur bëhet fjalë për partnerit lindor, pra për Ukrajinën, Moldavin edhe Gjeorgjin. Pra, nuk ka kompromis në kuptimin antarësimit të vendeve të reja, për ashko sa ato në njërë konsekuente nuk i plëcojnë këto kritere. Dhe mbi bazën e këtyre rrethanave, si duket doli kjo ideja që të paktën të krijohet një përshtypje që vendet e Ballkanit Perëndimor dhe vendeve të tjera, pra këtu përfshi edhe partnerët lindor, nuk janë lënë tërsisht anash nga BE, po për të njëjtët të ka një vëmendje të shtuar. Unë po e them edhe njëherë, jam skeptik, sepse përmes këtyre strukturave kam përshtypjen sikur duplifikohen veprimet dhe vendimet dhe se ecja matutje për vendet juantarët BE-s do të jetë më vështirësuar. U tha që kjo organizat nuk zëvendëson organizatat ekzistuese të Bashkimit Evropian dhe nuk është një lloj BE plus që mund ta quaj dikush. Pra është diçka e re. Ende nuk është krejtësisht e qarë, sepse nuk kemi një projekt të shkruar i cili do të mund të pasqyron të mënyrë krejtësisht e qarë se që ka është komuniteti i ri evropian. Se nuk është spjeguar para prakisht kjo faktikisht të dihet saktësisht se për çfarë po krijohet? Sepse kam përshtypje që edhe krerët të BE-s nuk janë krejtësisht të qartë në kuptimin se çfarë dëshirohet të arrihet me një strukturë të tillë. E tëra që synohet për momentin është që të mbahen afër zhvillim ose të mbahen afër vëmendjes vendet që nuk janë antarë të Bashkimit Evropian, dhe se pamundësia për t'i integru dhe për t'i bë pjesë integrale e BE-s
ka sjellur idenë që të krijohet një strukturë e re ku do të participojnë në mënyrë të barabartë përfshi këtu edhe Kosovën, në mënyrë që në një të mbahet ritmi i ecjes së BE-s, në dy të mbahen këto vende afër Bashkimit Evropian që perspektiva e tyre edhe matutje të trumbetohet edhe të jetë pra BE si destinacion i fundit dhe nën tre të jepet një sinjal i fuqishëm në radhë parë për Federatën Ruse që vendet evropiane dhe bota e lirë, bota demokratike është e unifikuar në dënimin e ngjarjeve që Rusia e zhvillon kundrejt Ukrainës. U tha që nuk do të ketë ndonjë deklaratë pas këtij takimi, pas këtij samiti të përbashkët, për arsye se shpeshherë shtetet nuk bien dakord për një fjali të caktuar dhe nuk e ka atë qëllim. Është evident fakti që vetë pjesëmarrja e shumë shteteve të cilat nuk kanë raporte me njëna tjetrën, qënë tek një pozicion jo i balancuar i shteteve pjesëmarrëse, dhe është krejtësisht e kuptueshme që në rrethonat të tilla nuk mund të ketë deklarata përbashkët. Po, në Kosovën po e përfaqëson në këtë samit presidentja Vjosa Osmani. Çfarë mund të përfitojë Kosova në këtë rast me takimet cilat mund të ketë presidentja Osmani dhe cilat do të ishin temat të cilat ajo do të duhej që ti diskutonte me liderët e Bashkimit Evropian në favor të popullit të Kosovës? Janë dy çështje. Çështja e parë është që rasti i Kosovës dhe raste të shteteve të tjera të vogla në secilin dimension mund të shihen si përfituese të këtyre ngjarjeve, sepse politika jonë jashtme dhe politika jashtme shteteve të vogla është shumë e pafuqishme për të përqyer zanin e tyre në zhvillimin ndërkombëtar dhe forume si ky gjithmonë konsiderohen si pozitive. Pra kjo është elementi i parë pozitiv. E dyta, presidenti Osmani mund të fletë nga A deri në Z, sepse rruga e Kosovës ka BE-ja është në filesat e saja, në vigjilje të esës për para, prandaj qysh nga çështja e tashmo e te kaluar dhe e stërmoduar e vizave e deri tek aplikimi eventual për status në vendet kandidat mund të jenë tema për të cilat presidenti Osmani do të mund të bisedonte me partnerët evropianë. Por edhe për njohjen nga shtetet evropiane dhe shtetet tjera që ende nuk e kanë njohur ndoshta. Unë nuk besoj që ka shumë hapsirë në këtë drejtim, sepse në performimet e tila mendoj që vendet mosljose nuk mund të kryojnë nga dishmërin dhe rethanat për të taku me presidentin e vend. Ato mendoj që janë procese më të komplikuara, sido që tjetë në vigjilje të zhvillimeve të samitit, është krejtësisht e mundur që të paktën kuptimin jo formal të krijohet ndonjë kontakt aty për aty, dhe se prezenca fizike vetëm mund të jetë edhe një element të shtesë që mund të trumbetohet nga media që prezente në samit është edhe presidenti i Kosovës, se është sinjal shumë i fuqishëm që drejt Kosovës duhet të lëvizet nga vendet mosljose. Dëgjuam edhe deklaratën e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, i cili tha se kjo ide, pra siç thatë edhe ju, nuk është ide e re, është ide e vjetër, mirë po vjen në shprehje në një kohë krize. Dhe shpreson që do të ndërtohet diçka për gjithë komunitetin e madh evropian, siç thaj. Pra synohet që përfitojnë ndoshta edhe vendet e Ballkanit. Ideja është që zhvillimet e vëdha dhe zhvillimet dramatike ndodhin kryesisht nëpër kohë thyrjesh. Dhe se deshëm ose zdeshëm, zhvillimet Rusi-Ukrainë kanë sjellë konstelacione dhe rrethana të reja, jo vetëm në Evropë, por edhe në gjithë botën, e si duket rajoni më i prekur, ose regioni më i prekur nga këto zhvillime gjendet Evropa, dhe është Evropa, dhe se situatë ose rrethanat e Evropës janë sinjal, ose duhet të shërbejnë si sinjal i qartë që situata e deri në momentin e para luftës Rusi-Ukrainë duhet të ndryshoj, sepse Evropa përtej problematikave të brendshme pas ka një problem shumë më të madh për raportin me Rusinë, dhe se në vigjilje të këtyre zhvillimeve do duhet patjetër që të ndërmerren hapa për të unifikuar, për të qartësuar dhe për të bënë Evropën një zë. Kërkesë që tashmo e ka mëshme e krerve të Evropës. Në këtë samit po merë pjesë edhe presidenti Serbis, Aleksandar Vučić, vendi i cili është i vetmi në rajonën e Evropës i cili nuk i ka vënë sankcione Rusisë. Dhe presidenti Vučić para këti samit i tha se nuk i frigohet liderve Europian kur pritët që ta kritikojnë pse nuk i ka vënë sankcione dhe do t'i përgjigjet në mënyrë si shtaj të denjë. Do të ketë trysni nga
shtetet pjesëmarrëse drejt Serbisë që më në fund vendos sanksione ndaj Rusisë apo tashmë unë besoj, nuk presin një gjë të tillë. Po gjithsesi unë besoj që trysnia dhe presioni kundrejt Beogradit është vazhdimsi. Është vërtet për të ardhur keq që në zemër të Evropës kemi një vend i cili edhe sot e kësaj dite nuk po vendos sanksione. Sidoqoftë jetë pjesëmarrja e presidentit Vučić ka dy dimensione. E para është dimensioni ose pamja pozitive që Serbia ndjek rrugën dhe trendin e integrimit në Bashkimin Evropian. Dhe duke mos refuzu këtë summit, prezidenti Vučić jep të kuptohet të paktën që Serbia dëshiron që të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Por të njëjtën kohë, mos pamundësia për të miratuar një deklaratë të përbashkët të summitit, është pashtu një sinjal i fuqishëm që Serbia vazhdon rrugën e vetë dhe unë kam përshtypjen që të paktën është përshtypja ime që në vijim sërish nuk do të kemi sankcione nga Serbia kundrejt Rusisë. Profesor Oti, ju falenderojmë shumë për kohën dhe bisedën. Faleminderit shumë edhe juve, ishte kënaqësi. Biseduam me profesorin universitar Afrim Hoti. Vazhdoni të qëndroni me ne. Vazhdojmë me informacionet të tjera, nga 8 deri më 10 tetor në Prishtinë do të mbahet seminari 102 Rose Road i Asamblesë Parlamentare të NATO-s me temë integrimi euroatlantik i Ballkanit Perëndimor, sfidat e zgjatura, realitetet e reja dhe perspektivat e ardhshme. Në këtë seminar pritet të jenë më shumë se 100 pjesëmarrës, duke përfshirë deputet nga vende antare të NATO-s dhe vende partnere. Ligjvënës të NATO-s, përfaqësues të institucioneve të Kosovës, si dhe institucioneve organizatave të ndryshme ndërkombëtare, do të diskutojnë gjithashtu për perspektivën e integrimit evropian të Kosovës dhe progresin e deritashëm. Seminari Rose Road organizohet në bashkëpunim me Kuvendin e Kosovës. 13 personave të arrestuar në aksionin Toto, në mesin e cilve është edhe një zyrtar policor, ju caktua masa e ndalimit 48 orësh. Prokuroria themelore në Prizren për të njëjtit do të kërkoj nga gjykata themelore në Prizren caktimin e masës së paraburgimit. Të arrestuarit dyshohen se kanë kryer veprat penale, organizim i skemave piramidale dhe bigjozit paligjshëm, fajde, keq përdorimi pozitës zyrtare, sulm, detyrim dhe mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të pa autorizuar të armëve. Prokuroria themelore e Prishtinës kërkoi që të kthehet në rigjykim çështja ndaj ministres së drejtësisë Albulena Haxhiu, deputetit Pal Lekaj dhe ish deputetëve Donika Kadaj Bujupi dhe Besa Baftiu, të cilët akuzohen për hedhje të gazit lotcjells në kuvendin e Kosovës në vitin 2016. Prokuroria më 24 qershor 2021 pati parashtruar ankesë në apel për shkak të shkeljeve esenciale të dispozitave të procedurës penale, ndërkaq sot u mbajt seanca për shqyrtimin e kësaj ankese. Ndaj ankesës është përgjigjur avokati i Lekajt Arianit Koci. Ai tha se ky është një rast specifik, duke theksuar që nuk ka ndonjë rast në botë kur kaq shumë deputet janë akuzuar për qëndrime politike. Ndërsa Haxhiu propozoi që apeli ta refuzoj ankesën e prokurorisë, duke thënë se fakti që prokurori nuk ishte i pranishëm tregon shumë për seriozitetin e kësaj çështje. Dogana e Kosovës bëri të ditur se ka konfiskuar në Perre 2.5 kg ari pa mbulesë dokumentacioni. Njësitë e doganës kanë kontrolluar lokalin e të dyshuarit dhe te i njëjti u gjetën edhe 2.4 kg ari i përpunuar pa dokumentacion për cilës. Në vazhdimësi të rastit të dorëzuar nga policia e Kosovës në Prishtinë, ku një qytetari u gjetën sasi ari pa mbulesë dokumentare, njësitë e doganës në konsultim me prokurorin themelore në Prishtinë kanë vazhduar me kontrollimin në argjentarinë në Pej, nga ku dyshohet se ka rrjedhur shmangja e arit nga detyrimet doganore. Oda e hotelerisë dhe turizmit bëri të ditur se 30% e bizneseve në Kosovë rrezikojnë të mbyllen. Në një komunikat për media, thuhet se kryetari kësaj ode, Hysen Sogojeva, ka pritur në takim kryetarët e njësive rajonale ku diskutuan për shumë çështje problematika me cilat po ballafaqohen bizneset në tërë Kosovën. Oda e hotelerisë dhe turizmit kanë kërkuar nga qeveria që të gjendet një mënyrë që këto biznese të ndihmohen, thuhet tutje në komunikat.
Në emisionin e sotëm 21 drejt për drejt, në fokus edhe një hap qeveritar për kursim të energjisë elektrike, ndihmohen familjet që zëvendësojnë në ngrohjen nga energjia elektrike me alternativat të tjera me pelet, dru, briket, ose me pajisje elektrike që shpenzojnë 60-70% më pak energji elektrike. Nga sot e deri më 20 tetor, qytetarët e Kosovës mund të aplikojnë për subvencionim. Ministria e Ekonomisë Artane Rizvanolli në konferencë për media bëri të ditur se për këtë skem janë darë 6 milion euro. Nga sot kemi hapur thirrjen për subvencionim të pajisjeve eficiente ekonomike për ngrohje për qytetar në vlerë prej 6 milion euro. Pajisjet që do të subvencionohen përmes kësaj thirrje përfshijnë kaldojat me biomas, dru, pelet, briket, që do të subvencionohen në mas deri në 70% të vlerës e investimit, ose deri në 1200 euro, pumpat termike, të cilat ulin shpenzimin e energjisë elektrike deri në 70%, do të subvencionohen në vlerë 30% ose deri në 2500 euro, kondicionerët eficient, të cilat gjithashtu ulin shpenzimet e energjisë elektrike deri në 70%, do të subvencionohen me 40% të vlerës ose deri në 400 euro, dhe stufat individuale eficiente me biomas, dru, të cilat për familjet që janë në pjesë të skemës asistencës sociale do të subvencionohen me 90% deri në 560 euro, ndërsa për të tjerët deri në 70% ose deri në 435 euro. Këto familje do të përfitojnë shumë fesh. E para, përfitimi direkt nga subvencioni për pajisje në vlerë 400 deri në 2500 euro, si që thash. E dyta, kursimi në faturat e energjisë elektrike, për ata që subvencionojnë energjinë elektrike, ose edhe shpenzimet, ulja e shpenzimeve për drue për lëndë të tjera djekse duke rritur eficiencën me këto pajisje. Ka qenë rekomandimi të gjithë ekspertëve, pa dallim, në këtë grup, që të mos fillojmë me masat të shpejta për izolim të shtëpive si vjet, duke marë parasysh mundësin për dëmet, edhe dëmet që mund të shkaktohen në shtëpi në fakt në qofë se nuk bëhen intervinimet me një plan të duhur. Mbesim edhe më tej në këtë temë, krizë energjetike dhe ngritje të çmimit të rrymës tashmë ka edhe në vendet europiane. Në linjë të drejtë për drejtë e kemi ekonomistin e energjisë, zotin Adhurim Haxhi Musa. Përshëndetje, nderuar. Përshëndetje. Ju përshëndes ju dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit Instane. Ju falënderoj për ftesën. Po, paralajmërohet dimër i vështirë sa i përket furnizimit me energji elektrike jo vetëm në Kosovë, por edhe në vendet europiane. Ju jetoni në Zvicër, çfarë masash po ndërmarrin vendet e BE-s? Po, e përmendet është gjendje jashtëzakonshme gjithandej në Evropë, do të thonë kjo krizë nuk është e shtymi prej Kosovës, por ka ardhur prej problemeve energjetike që Evropa i ka. Aty është i kur, më thonë, ditët e sotit. Këto institucionet qendrore dhe lokale, bashkë me shoqatat ndryshme industriale dhe qoqërisë civile, janë mbledh bashkë dhe janë duke u marrë me identifikimin e potencialit për kursim të energjisë elektrike, qoftë në sektorin e anvisërisë, qoftë në sektorin e industrial. Dhe kanë iniciu një kampanjë, kemi mangësitë energjisë, ta kursejmë ata. Kjo kampanjë kryesisht ju drejtohet dy grupeve të konsumatorëve. Ato janë konsumatorët industrial dhe konsumatorët privat ose anvisëris. Si kampanjë, kjo kryesisht i informon qytetarët dhe biznesit se si mund të kursejt energji elektrike, si në shpe, ashtu edhe në vendin e punës, për shembull ulje temperaturës dhomës, apo ndalje e dritave aty ku nuk është domosdoshme. Apo funksionon, apo i përmbahen qytetarët këtyre rekomandimeve? Po, tashti ende nuk ka një evidencë, në për media ka qarkullime se nuk po vërehet ndo një efekt, mirë po përderi sa temperaturat janë ende relativisht ulta, nëzimja nuk ka pas nevoj me u lëshu, atëherë nuk vërehet shumë. Mirë po, me qenë se në Zvicër ka shumë grumbullus të ujit, grumbullus natyror të ujit, ato po të regojnë se jenë të mujtë me grumbullu pak ma shumë uj, ashtu që me mujtë me shfrytzu ato për gjenerim të energjisë elektrike gjatë dimrit, edhe për dallim me vitin e kaluam, edhe për me duke i pas parasysh edhe prurjet e ujit, janë disa evidenca që ato jenë të mujtë me grumbullu shumë ma shumë uj.
Po, për qka është edhe shumë rëndësi me cik, diqka se këtu jenë të ubo pregaditit edhe nëse ka nevoj me pas ndërprerje apo racionim të energjisë elektrike, edhe kjo racionim do të bëhet mënyrë shumë, me thonë kështu, efikase në kuptimin se jena duke mbledhë dhënë, për shembull në kantoni ku jetoj une, qendra ku une punoj, këtu në universitet, jemi të kontraktum prej kantonit, bashkëpunim kuptohet me institucionet edhe me shumë aktere industriali, jemi duke mbledhë dhënat, për se cilën, me thonë kështu, nyje energjit rjetës, jemi duke mbledhë dhënat se ku është kostoja ma e ullët e ndërprerës energjisë elektrike. Do më thonë, duhet kemë parasysh, a kemë prodhusët ndryshëm cilve nuk bandë ju ndërprerët në energjia elektrike, për shkak të humbjive të mëjë që u shkaktohen, apo dhe spitaleve të ndryshme, shkollave të ndryshme. Do më thonë, edhe nëse ndodhën diçka e tillë, do të munduhet me u reduktu kostoja ndërprerës energjisë elektrike. Pikrisht edhe Kosova gjatë dimrit varet nga importi energjisë, nga se rritet në fakt konsumi i rrymës, mirë po edhe çmimi megavatëve të energjisë është ngritur shumë dhe se reduktimet si shpo shihet, deri më tani do t'jenë të pashmangshme. Po, faktikisht Kosova ka një problem se gjatë dimrit prodhimi është relativisht shumë më i ulët, do të thonë prodhimi vendor, se sa konsumi. Përderisa sa prodhimi mund të më shku dikon te 900 apo rreth 1000 megawatt orë, konsumi arrin edhe 1450 megawatt. Do të thonë kjo diferencë prej 450 megawatt duhet të mbulohet. Po të ashtë problemi i Kosovës nuk është se është kryesisht infrastruktura shumë e vjetër, infrastrukture vjetër si gjeneruse, transmisioni është pak ma mirë, ndërsa shpërndarja dhjetë që rjeti shpërndarjes është faktikisht në gjendje jo të mirë dhe me thonë ma mirë në gjendje shumë të keqe, për shkak të mungesës investimeve që në 20 vjeçarin e fundit që nuk jenë bo, si në shpërndarja ashtu dhe në gjenerim. Pikrish gjenerimi është për momentin problemin e kem të gjenerimi, dhe më thonë, oferta është e vogël, edhe vetë një formë se qysh mundet me umujt kjo kriz është ose zgjerim një ofertës, dhe më thonë të prodhoj ma shumë, o kjo nuk mundet me ndodhë prejsë për sot nesër, dhe më thonë e vetë mja formë që është mujna me i eliminu reduktimit e 7% energjis, është reduktimit, dhe më thonë zhvendosje e kërkesës në onën e majtë, ashtu që të kemi mundësin ti eliminojmë ndërprerjet shumë urshet energjis elektrike. Dhe si pas qeverisë, Kosovës do t'i kushton të 316 milion euro importi rrymës vetëm për këtë dimër, për të mos pasur reduktime. Si pas disa kalkulimeve që i kom bo, one bashkë me një kolega Arvensyla, këto do të shkojnë mbi 500 milion euro, nëse nuk do të ketë ndërprerje heqë, të themi shto gjdo megavat orë munges që e kemi në rjetin vendor, nëse zëvendësohet ajo me import, kostja është shumë e lartë. Duhet të cekim këto se për momentin e kemi një ramje të çmimeve të energjisë elektrike në krahasim me gushtin, që në gusht u arrit një nivel shumë i lartë në bursat e energjisë elektrike në Evropë. Tash i kemi një ramje, mirë po e kemi një paralajmërim nga Franca që nuk mundet me ilshu reaktorët atomik, ose do t'i lëshoj vetëm për 2 javë, jo për ma gjatë. Duhet të shpresojmë që dimri nuk do t'jetë shumë i ftoftë, përshkak se temperaturat ndikojnë si në rritje të kërkesës, po ashtu edhe në prodhim, përshkak se termocentralit e ndryshme përdorin ujin për ftohje, edhe nëse kemi ngrirje të mëdha të ujrave të lumejve, atëherë ato nuk mund të marrin ujt mjaftushëm për ftofje, kështu që ju detyrohen të ulin gjenerimin. Pikrisht, dhe çmimi i megavatëve do të jetë, nuk do të dihet se sa mund të shkojë çmimi, pra lëvizjet mund të jenë të pa parashikueshme. Po një studim sot që më ra me e lexu, studim shumë aktual, vinte nga Danimarka, është një kalkulim se rreziku mund të qëndru që shumë let mund të arrim atë kulmin, që është dikun 3.000 euro megavati në orë. Dhe më thonë, është gjosat jenë relativisht larta që të arrihet a i kulmë. Dhe më thonë, nuk mund të logaritme 500 euro megavati në orë,
Shpresojmë që nuk do të jetë aq keq. Po. Ministria e Ekonomisë sot ka hapur thirrjen për subvencionim të pajisjeve ekonomike për ngrohje në vlerë prej 6 milion eurosh. Si e vlerëson ju këtë nismë të qeverisë së Kosovës? A është e vonshme apo jo? Tashtë e vonshme apo e hershme kuptohet. Tashtë e jemi vetëse tu fillun, vetëse na për shumë familje kanë fillu me u dhez stufat, me u dhez nëzemjet për ngroje, dhe më thonë tashtë e me fillu me këtë politik, me këtë ndërhyrje. Ashtë pagës e vonshme mirë, po duhet me u përshëndet, po shkak se vonë, ma mirë vonë se so heqë, edhe kështu që është besoj ideja që lume me rëndësi, është vetëm dhjetë se cilat teknologji do të zavendësohen, aty thuhet që do të, dhe më thonë, kryesisht në pelet, briket, dhe më thonë, kaldojat e tyne do të subvencionohen, problemi është që edhe çmimi i peletit ka shku shumë lartë, dhe më thonë, nuk është edhe në një ndimese e madhe për konsumator, ndoshta për sistemin po, mirë po jo për konsumator, për shkak se një ton pelet, për momentin si lë dikun të 400-500 euro toni, po ashtu edhe drut, nuk janë lirë heq, do të kemi edhe shumë parasysh që kur të bëhë subvencionimi i këtyre stupave, të kemi parasysh që a do të prehet edhe mali nëse njerëzit nuk kanë se si të ngrohën edhe marrin e përdorin drurin e malit edhe vetëm për djegje, për ngroje, atëherë kjo do të kishe edhe efekte të rënda ambientale, afaqëkurte, po edhe shumë atë rënda dhe ato afaqëgjate të kjenë. Po, përmes këti subvencionimi, si pas qeverisë, pritët që të dalin në ndim bi 10.000 familjeve dhe shtetit të kursejen bi 12 milion euro për këtë dimër, si shtanë. Mirë, po ditë më parë kishte një kërkes nga Ministria Ekonomisë që të izolojnë shtëpit e tyre, mirë po sot kishte një kërkes tjetër që jo është ide jo e mirë për shkak se mund dëmtohen shtëpit në prag të dimrit dhe izolimin e shtëpive të talon për një kohë tjetër. Po, ta shte mujna me lomë mërdhimin një ardhimin e ta ne izolojmë shpijen. Jo, kështo, nuk e di që është dëmtohen shpijet, unë e vetë shpijen të me kam të izolume, nuk e dëmtohen gjatë izolimit, e praktikisht ajo bëhet puna për regullim. Mirë, po, prapë se prapë, është ku shumë e vonë, ta shte puna e izolimit shpijet. Izolimi me gjitha të merë ko indëruar. Po, pa tjetër, po edhe tash është edhe një problem për shkak se temperaturat janë rrallë dhe izolimi bëhet jashtë, temperaturat të ulta, do më thonë, puna ndërtimtarisë zakonisht gjatë dimrit, e ka atë farë fazën, do më thonë, kështu të gjumit të arushës, do më thonë, bje gjatë dimrit, aktiviteti shkon të urote, po është për shkak se temperaturat janë të ulta dhe nuk është kuh e mirë, nuk i njo mirë në këto aspektet teknike, mirë, po nuk është edhe shume e përshtatshme që gjatë dimrit të bëhet izolimi. Pa tjetër e vetëmja formë ose forma ma e mira për me luftu këtë krizë është me kursy energjinë elektrike në përmjet izolimit. Është edhe një thonë që thuhet që energjia e kursyër është energjia ma e pastër. Do më thonë, duhet punohet shumë këtë drejtim, përshkak se për pos që arrim aspektin e luftimit kësoj krizës, indimojmë ambistërim, po edhe vetë shumë biznese indimohen që paguin shumë a pak për faturat e energjis, qëfë për ngroje, qëfë të energjis elektrike, e para, e dyta, indimohet edhe shumë sektori i ndërtimtaris, për shkak se gjitha ato mjete futën në sistemin ekonomik, të e posë parasysh që fasadat e ndryshme prodhohen në Kosovë, prodhohet këto styropori prodhohet në Kosovë, dhe më thonë, gjithë kjo zingjirë silët në sistemin ekonomik të Kosovës edhe gjeneron vlerë të shtume shumë për ekonominë e Kosovës. Pra ndaj, një politike t'il duhet me ushty. Edhe pse vonë nuk duhet ndërprej, dhe më thonë, nëse vje pranë vera, pa tjetër duhet bëhen pregaditje qyshet ashti. Duhet kjetë parasysh se nëse fillohet me një vrull të t'il, atëherë mund të ketë edhe ndonjë keq përdorim në rritjit të çmimeve, për shkak se rritët shumë kërkesa, kapacitetet janë të kufizume për me bëhen izolimin e shpijave, atëherë duhet kjetë shumë kujdes këto se për shkak se mund të ketë edhe efekte ansore ekonomike, për shkak se njerëzit e reagujnë në bost të çmimeve relative. Gjergj Musa, ju falenderoj shumë për kohën dhe bisedën, këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ishte kënaqësi, ju falenderit dhe çdo të mirë. Bisedua me ekonomistin e energjisë, Adurim Gjergj Musa, vazhdoni të qëndroni me programin tonë.
Të ndërruar shikues, në fund t'ju rikujtoj dhe një herë lajmin kryesor deri në këto qaste, ku Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi dha dorëheqje. Në letrën e dorëheqjes thuhet se me zhgënjim të thellë dhe keqardhje, pas shumë reflektimesh për disa muaj të fundit, po ju informoj se në mënyrë efektive ju ofroi dorëheqjen time nga posti i Ministrit të Shëndetësisë së Republikës Kosovës, që nga sot më 6 tetor 2022. Rifat Latifi, që kur mori detyrën e Ministrit të Shëndetësisë, ishte shpesh objekt kritikash për menaxhim jo të mirë në këtë fushë. Para do kohësh, Kryeministri Kurti themeloi Komisionin e Shëndetësisë, të cilin e udhëheq vet dhe ky hap ishte interpretuar si mosbesim ndaj punës së Ministrit Latifi. Rifat Latifi mori detyrën e Ministrit të Shëndetësisë më 16 nëntor të vitit të shkuar, duke zëvendësuar Arben Vitin që kishte konkuruar për kryetar të Prishtinës. Të ndëruar shikues, informacionet më të reja mund t'i gjeni në emisionin ton tjetër informativ 21 Live News në orën 18:30, si dhe në portalin ton rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.